Mali Huayana Picchu ndodhet në veri të qytetit të Inka në Peru dhe është 2720 metra mbi nivelin e detit. Ky mal është i famshëm për shkallët e tij në skajën e shkëmbive, ku seksioni më i popularizuar dhe i vështirë është ai i shkallëve të vdekjes. Përveç kësaj, një ndërtim misterios Inka, i quajtur Tempulli i Hënës, ndodhet në këtë mal. Shkallët e vdekjes janë një pjesë e shkallëve prej guri të ndërtuar nga Inkas, të cilat të çojnë në majën e malit. Këto shkallë janë karakteristike duke qenë të pjerta dhe të vështira për të ngjitur. Përveç kësaj, shkallët janë në buzë të pamjeve në shkëmb. Megjithatë, pavarësisht nga emri i saj, asnjë turist nuk ka humbur jetën aty. Pas ngjitjes në këtë pjesë, ju arrini majën më të lartë të malit, Huayana Picchu. Gjatë turit për në mal, turistët duhet të përdorin të dyja duart për të mbajtur në mur. Ata do të përballen me 183 shkallë shkëmbi, të cilat janë skalitur prej më shumë se 500 vjet më parë. Gjatë ngjitjes nga këtë shkallë, vizitorët do të gjejnë një humner prej qindra metrash drejt lumit Urubamba.